Titujt kryesor të gazetës 77 News e vërditshme informative, votues Partia Lëvizja Shqipëria e Re, e prente 6 dhjetor 2013 mendimi pozitiv lartësoj e veten, Ballo pres vendimin e Strasburgut para se të vdes. Në faqen 2 në rubrikën aktualitet, përgjysmohet Borxhi, Cani, audit kontratave me biznesin. Në faqen 3 në rubrikën një moment me pak komend, kjo nuk përtypet o Ali, pak hapësirë të gjelbër i lutem. Në faqen 4 në rubrikën drejtësi dhe solidaritet, i moshuari Nazim Ballo pres vendimin e Strasburgut para se të vdes. Në faqen 5 në rubrikën drejtësi dhe zhvillim, Medi Kamberi, i gatshëm në çdo orë për klientin. Në faqen 6 në rubrikën kuriozitete, ja si mund të forcojmë sistemin imunitar, energjia e biomasës. Në faqen 7 në rubrikën Turqie, Bashkimi Evropian hap drejt heqjes së vizave për shtetasit turq. Stamboll, së shpejti tuneli i dytë në ndet. Në faqen 8 në rubrikën 77 energji, 77 energji supermarket, oferta deri në 31 dhjetor 2013. Ishin këta titujt kryesor të gazetës 77 News.